kushtet të paqëndrueshme atmosferike janë rikthyer në vendin tonë, duke bërë që kjo diel të jetë shoqëruar me vranësira dhe rreshje. Në Durrës nuk ka munguar para ditën e sotme as breshri, ndërsa her pas here rreshjet kanë qenë edhe në formë rrebeshi. Tekat e motit kanë mbajtur larg plazhit vizitorët e përhershëm, ndërsa rrugët në qytet kanë qenë pothuajse të boshatisura deri në mesditë. Edhe numri i automjeteve në qarkullim ka qenë i ulët, por nuk janë shënuar problematika në segmentet rrugore si pasojë rreshjeve. Ndërkaq, në orët në vijim pritet që moti të përmirësohet gradualisht në pjesën më të madhe të vendit, përfshirë edhe Bregdetin.